Rozeta Dobis, së fundmi ato u përballën, u ballafaquan dhe themi me ish zyrtaren e kryeministrisë Alda Klosi. Çfarë ndodhi në këtë ballafaqim shkurtimisht, më pas për të kaluar të pyetjet e tjera? Është një procedurë e njohur nga prokuroria në momentin që dy persona të arrestuar akuzojnë njëri tjetrin, do duhet të bëhet ballafaqimi. Shkurtimisht Rozeta Dobi, pasi refuzoi në tri pyetjet e para të pranonte se kujti përkiste shuma, në fund fare u dorëzua dhe tha, shuma prej 125.000 euro, 30.000 dolarë dhe 404.000 euro të tjera të gjetura në tubin aspirimit në shtëpinë e saj, i përkistin Alda Klosit. Kjo e fundit ish drejtoresh koncesionesh, ish zyrtare lartë në kryeministri, ish shef e kabineti e Arben Ahmetajt. Ndërkohë që Alda Klosi, në momentet e para, nuk e kishte deklaruar fare shumën, kishte thënë që mi janë vjedhur vetëm para për shpenzime të përdiqme, në pas arestimit të pastruese, sa jo dha një version tjetër që parat i përkistin gjagjajt të saj, dhe ajo po imbante për shkak sa ishte i smur dhe një pjesë tjetër për mobilimin e shtëpisë, dhe ndërkohë nuk pranonte të kishte lidhje me 404.000 euro. Rozeta Dobi tha në një pyetje që pranë pyetjen e fundit herën e katërt, tha që këto para i përkasin e saj, mi ka lënë në ruajtje dhe për këtë arsye ajo më kërkoi edhe inskenimin e banesës, pra të vjedhjes në banesën e saj. Edhe pse kjo nuk thuhet në përgjime dhe detaj që ka marrë nga dosja, mua më rezulton që Javier Dobi, djali pastrueses, ka marrë dhe ka prishur para. Pra i ka shpenzuar parat, edhe ky ka qenë me sa duket edhe konflikti mes grave, ballafaqimi mes tyre zgjati disa orë, më shumë se 4 orë gjysëm, nga komunikimet që kam patur me avokatin e zonjës Klosi, ai pretendon që ajo i ka qëndruar besnik versionit të saj, duke pranuar që vetëm shumën e para atë që i përkiste gjagjaj, ndërkohë që vllai jep një version tjetër, ndërkohë që Rozeta Dobi këmbgul. Prokuroria është duke kryer shumë veprime, është duke hetuar edhe disa zyrtar, emrat e të cilve i kanë nxjerr Rozeta Dobi gjatë dëshmive të marra më pas, sepse është pyetur. Ka folur për të gjitha kontaktet që kishte Alda Klosi, dhe në informacionet që un kam, të gjithë këto persona janë përgjuar, sepse tani nuk e dëmtoi më hetimin, duke qenë se afati i përgjimit është hetimi, ka avancuar, është sigurisht edhe mendoj që do të jetë një çështje që do të rezervoj surpriza në ditët në vijim, dhe mendoj që do kemi, sepse tashmë nuk mbetemi vetëm në kuadrin e shumës së parave, kujt i përket, sepse besoj që këtë histori e ka sqaruar prokuroria. Problemi tani shtrohet dhe sfida që ka prokuroria është të provojë. Dyshimet janë që këto para janë korrupsioni, po për çfarë konkretisht janë paguar këto para? Kush është personi apo personat që i kanë paguar? A ka para të tjera të cilat mund të jenë fshehur nga dy zonjat në fjalë apo nga persona të bashkëlidhur me to? Dhe tani hetimi po shtrihet në këtë këndvështrim. Ballafaqimi ishte një procedurë e cila do të kryhej dhe që patjetër ato kanë qëndruar të palëvizura në pozicionet e tyre, por mendoj që prokuroria, duke i patur përballë, duke bërë pyetje dhe seanca e ballafaqimit zgjati shumë dhe janë bërë pyetje shumë specifike, dhe fakti që po mbahet në sekret të plot, në informacionin që un kam, duket surpriza në ditët në vijim.